Recetën e radhës do t'ja lej një supe, që unë e kam gatu dikur, po e gatuj dhe tashti, me që është dhe periudhë Covid-i edhe vape madhe, kemi nevoj dhe për energji, dhe kam marrë kocka në një supermarket të mirë me thënë të drejtën, nuk e nxjerë emrin për reklam, të qastit, jo të me shumë djam, po kocka që ne na bëjnë shumë mirë për të zi, edhe për të ngrënë supa e noj pure, gjithçka i nevojitet guzhinës. Sot do t'i bëjmë me file, ja ku i kam dhe filet, një filxhan çaj, makarona të zakonshme, ose yllka çfarë të doni, të vogla, kasa dush, edhe tu kam marrë tre kokra domate mesatare. I kam gri me rende, si që janë me gjithë lëkurë, po lëkura kam betë në rende. Kuptohet, krypën edhe lëngun e mishit që e kam të nxehtë, akoma se kam prezantu. Fillimisht do ta zi supën vetëm me ujë. Unë filloj me njerë tashti nga puna. Në fillim des vatrën, bëj gati, tu do kam marrë domotet, që i pregatita dhe ja hedh pa i njërë pa gjë, se s'duhet me i ngarku dhe gjonat me i njërë. Lëngu i mishit sa do t'ja heqësh i njërën, prap mbetet 1% mrena në mish, unë e kam grytë qik më qik, po ajo lezetin dhe ke i njëra e ka që të bëhet dhe mirë. Krypën zota përdor fare, se gjithmonë krypa dihet në supa përdore 10 minuta para përfundimit, për arsye që nuk zinë pastaj të vonon orizi ose makarona. Mund të boni dhe me oriz, po mu më përqem më shumë me sherije i themin e tiranësit, nëse janë receta të thjeshta edhe për në një periudhë që njerëzit janë dhe të paqetshëm në këtë kohë, kështu që jam shumë në regull me makaronat e vogla. Tashti i lej këto që të marim pak valë, nuk i edhe asuj asgjë, që të mpikset pak lëngu i tej për t'i domates, vjetë për domatja përmbanë shumë aciditet, dhe lëngu në tej për gjithmonë do mundohemi t'ja eqim, kështu që edhe unë do t'a mpiks pak, pasaj do t'i hedh ujim. Unë nuk ka rëndësi dhe unë ujtë ftohtë se vatra është e nxehtë dhe bëhet me njerë, tu kam rreth 600 gram, e kam llogarit 600 gram lëngë mishi dhe 600 gram ujë. Ja, doli dhe lëngu në sipërfaqe. Nuk ka nevoj t'i hudh një vojë, unë do t'a përvloj pak sipër me vojë dhe me t'lynë bashkarisht, që të mos e marrë dhe shumë mënyrën, po gjithmonë supat pëlqehen shumë nga t'lyni, kush nuk ka mundësi nuk e bë, ja, edhe kjo në fillim. Ja, domatja filloj me unë piks të ashti, më shumë se 2-3 minuta nuk mund t'a lesh, se t'a e t'fare, dhe shi hedh ujnë e ftoh. I muloj me kapak, një të morë varë dhe një t'i hudh dhe të makaronat. Vetëm këto pjesën e shërijes do përdorë as krypën, as ujma. Ja, uj mori valë, ashtë i hudhe dhe filet, i përzi pak, edhe myllë të nxeren, nja 20 minuta, sa të zim për gjysëm që t'i hedhe lëngu. Ka që ishte një supë shumë e thjesht, shumë verore, edhe lëngu i mishit e bëdhe i jep dhe shumë kalorikë, se ka rënë Covid-i shumë prapë, po na përsëriten, e janë lloj-lloj infeksionesh, është periudhë vere dhe plazhi, prandaj na duhet pak energji. Ja dhe sherijet, janë zi, janë gati të përfundume, unë i kam lënë 20 minuta për këta arsye se punoj shumë avash, qikoj dhe vala sa e avash duket në tenxhere, gjithmonë unë supat në fillim i punoj avash, që të trejten ashtu si që duhet, dhe tashti do t'i marrë dhe do t'i hedhë lëngun e mishit. Ky është dhe lëngu i mishit që kam pregatit nga kockat, dhe këto që duken si djamushka, si janë djamushka, se unë mundojmë t'i hejë, gjithmonë nuk i lejë se i kalojë në sit, po janë pjesë të fyllave të komës, kur i shkundja që binte e palca, nuk ka më pjesë të mira të komëve që janë palcat. Nga bëjnë dhe mirë për romatizmën, gjithë vujnë shqiptarët nga kjo pjesë, prandaj dhe jam unu me qitë edhe në faqen time, lëngun e thjesht të kockave.
Këtu kam 600 gram me gjithë copat e mishit që kam qit. Ajo bëhet një sup e mrekullueshme, pa kosto, edhe që të hajë gjithë familja, edhe shumë e ushqyeshme për këtë stin. Tashti hudhe dhe pak piper të zi. Shumë pak, nuk i hedhë gjonave të teprume, se janë gjona verore, të kenë aromën e freskisë të domates. Tashti e provoj dhe pak për kryp, tash gjithmon nga funi a hedhë krypën. Jo, do dhe i pik. Rrethiste 5 minuta, tashi do ta li, do ta ngrej dhe pak dhalën. Edhe është gati sa për ta përvluj, ja ku maroj dhe supa, mrena orës. Ha një gjë të shëndetshme që kemi nevoj, se është piku i vapës dhe smunja në përkom. Tashti supa është në përfundim, janë momentet e fundit. Dihet që makaronat nuk e trashin longun, prandaj do ndërhy pak. Për t'i hudh pak mjellë gruni, do t'a hap dhe pak më shumë, se e kam lonë ju thash që unë e bëj rreth një orë, ka të tjerë që bëjnë dhe 20 minuta supën, po unë i du gjona t'a vash a vash. Këtu kam marë një lukë qaj, e kam me mjellë gruni, dhe ne tironësit përzirjen e këtit mjellit me ujin, një filxhan me uj tëftot, i përzim bashk, i themi pjelm, kështu i thonë tironësit. Kjo përdoret, mund të bërni dhe me një seshte, po ne në familje gjithmonë, edhe nga unë kam punu e kemi përdor me mirë, në kështu që edhe një seshtja për të trash pak langon është një loj, po mënyra e gatimit me mjellin e grunit është më e përshtachme për supat. Tashi e holoj pak me langon që mos më pritet mjellit, kur t'ja hudhë, më bëhe topa-topa. E mbyllë tashi, e lej 5 minuta, në nxehtësinë e vetë, e ashtu si u lidhë. Kjo është për të trash lëngjet e supave. I mpiks, mos të duket lëngu veçante dhe shërijet veçante, pra ndaj, pregatiten gjithmonë. Ashtu i lejt pak të marim valë edhe i kam gati sa për t'i përvlu. Ashtu i supa mbaroj, e heq, e largoj nga zjarri, kam punë më me supën, ashtu i merem vetëm me përvlimin. Do i hedhë një filxhon, kam këtu me voj, voj gjele e kam, gjithmon përdorë voj gjele, kur i skuq me t'lynin, se bëhet më i shishëm, po që voj ullinja e të sipër, se nuk du që ta kaloj në ndetë sipë. Nuk e teproj dhe me vojnë shumë, se është me i nyrën e mishit. Edhe këtu ka marë një lukë qaj me të lënë, ose 10 gram të lënë. Mund t'i hidhni dhe më shumë, ju kam thëmë, është në bazë dëshirës, po mu më pëlqejnë pak supat, kur kanë aromën e të lënit. Bëhen shumë qishme, kësaj përzirje unë do t'i hedhe dhe i pik mil, ju kam thonë gjithmonë hudhin i pak mil dhe merë aromë shumë të mirë, t'lyni bashkën me vojnë. Një pudrosje e letë fare. Një supë shumë e mirë, nuk i hedhe fare piper të zi, mund të përdorni edhe uthullën, edhe unë uthullën do të amarë se cili mund t'i hedhin në pjatën e vetë, se domatet nuk janë shumë majoshe, kështu që për t'a dash akuma më perfekte, nuk përdoret limoni kur përdoru këtë domate, me gjitha të qartë ju ndodhet në shpi, nuk ju impunoj, po lezetin e ka me uthull rushi. Unë di dhe supat të tjera, shumë të thjeshta, fare pa kosto, po më vjen zorë dhe thonë që po kjo qika këshu, po dikur kanë qenë shumë të shishme, kam përdor dhe restorantet, sup vetëm me kip të kavërdisur edhe me mjell,
Dhe me pak uthull qa të haje, të hap të oreksi në dimër dhe me pak majdanoz. Do t'i bëj dhe unë në recetat e mija, sa do që më vjen zor, po ju kam djekës të regu dhe më besoni që gjithmonë nuk zhgënjeni nga unë. Ja dhe t'lyni, është hazër, e përzim pak dhe e përvloj. Kjo që dhe qërshia mbi tort dhe mund për supat. Edhe i smumi me 20 ngrejt dhe hak të sup, ja themun me dërshmëri. Edhe pak uthu, një gjë shumë shumë e mirë. Kjo që edhe receta ime dhe gatimi ime edhe për drekë sot. Na bëftë mirë.